أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Selam aleikum, ky është podcast i 24 në majtëm e podcastin. Mashallah. E hapëm me Allahu shpërbleft, vizje të bitbinin e Kuranit, Zotit shpërbleft, e ku kam e bugur se ta njësësh me Kuran, Allah me të qëtësu zemra. Kam, duke të ka qenë profetin sa selem që bashkë kemi trajtu në podcast, që i thotë në knohë pak Kuran të në qëtësu në zemra. Po, pejgamberi alayhis salam. Unë dhe i kërkoj Allahin njërë gjithë vëllezërve dhe motrave se nuk jam në performancën më të lartë zërit. Por, jam afër mesatares kur këndon Kuran e gëzoni, se njërit i ka i gëzëri fare, tjetëri e ka nivellet larta, Zoti jashtë për bleft. Por, elhamdulillah që në ka arë vla e gëzoni për tjashtu mirësin kësaj nate tjashtë zakonshme. Nuk e di vlezri dhe motrat që në ndjekin, do ishte shumë mirë në jepni në i... Në i përjetim në indicje, për natën e mallnushme. Në gjithmoni kemi bëjtë shto podcast, cilën me ndoni nga ndjesit, se ka qenë natë e kadrit, më nga shkruni si e keni kalu sot, dhe si ka qenë ndjesia për natë e kadrit, në ke premtu një andë, jo, nuk harrojon, i majmë në pikët. Sot, se është vëndë dhe në status, kjo? Po, sot duhet të shpjegojmë një andër shumë interesante, e cila ka të bëj posaçërisht me natën e kadrit, kur një person nga bota tjetër lajmëron një tafër, ashtu siç ne kemi thënë në tekstin dhe në postim, por besoj edhe pak, mbasi ty në esencën e temës, do ta themi ëndrrën, shëndër shumë e çuditshme se nuk do e thonim, po mos kishte atë vlerë dhe atë precizitet, po në të njëjtën kohë do ta shpjegojmë që mos të ketë asnjë lloj keq kuptimi. Sa jemi në Instagram? Instagram jemi 4500 vetë. Po edhe që sot që elhamdulillah erdhi Egzoni, thash po ta kaloj me Facebookun. Ja mirë, ka 3000 jemi në Facebook. Mirë, Zoti jashtë problemet. Gjithë vëllezërve, nuk e di. 3100. A jemi edhe në TikTok live këtë, nuk e di, po jemi edhe në TikTok live. Zoti i begatoft edhe ato vëllezër motra. Për shkak se ju lutem, selamu alejkum edhe nga na i sillni selamin edhe ndjesia e natës 27, si ka qenë, e 25, e 23, gjithmonë e bëjmë një rezume, si jeni ndjerë 21, 23, 24, 21, 23, 25, se nuk të këna thirë veç për kuronë, da, dhe në të shëtë. E mirë, alhamdulillah, mirë, kemë kalu mirë, shkoj Ramazani shpejt shumë, kanë kalu të ditë me shpejtësi shumë madhe, po ndonë për një mësafiri. Më thot si driti që përsëritet zoni, thot si do mos i imi. Ka në jashu, je bënë i
Si ka live këto? Mashallah, na thot një nga Utah, Amerika, jam duke bërë iftarin, thot. Mashallah. Mashallah, ne jemi të bërë si fyrin. Ne të bërë si fyrin. E si është kjo puna, si është bota, e këzon. Ca myllin si fyrin, ca fillojnë një iftarin, rëtullin, është i gjitha. E ka kriju Allah, mod, të ku ti, të munat. Alhamdulillah, të kjo pjesa po të i thush visit. Po edhe një mësot. Edhe një mësot, për sëritet zëri, po nuk e dija i të treve. Dy herë po ju përsëritet të zëri, po nuk e dija të për të gjithë. Jo, ma të ta ketë mësysh e i dhe gjithë. Ka mundësi, edhe a i knim që bon t'i vla e nëzjerë syrin, inshallah. Në prishë e regjim. Me zotin parë. Sonte ka qenë, thot, e gëzon mrekullin Gjamin, met në Podujev, e mbushur, thot, full, nuk i zinë të popullin. Elhamdulillah. Lezër motra ndëruara, për sonte mund të na jep një përshtypje, sepse bukra e podcastit është se ka vlezër e motra nga gjithë bota. E para, keni ndjerë ndjesin që sot mund të ishte nata kadrit. Dhe e dyta është që a ka në i natë tjetër nga netët teke që juve është kriju ideja që është më shumë nata kadrit. Nuk e di, ne kemi pytë për tjerat, zakonisht e zonë në kanë thonë që nata 23, ka pas një ndjesi më të veçantë. Ka ra një flatë të i vogël, shiu, për më thanë që edhe në Mekën, Medine, ka pas një shiu të vogël, pra një loj bereqeti, loj begatije ndryshe. Dikush thot që vetëm zëri Elvisi dëgjohet pastër, në fakt vetëm zërim zot dëgjohet mirë, se unë jam... Po pra thonë edhe i gëzonit edhe i imi, kryon... Mirë, e gëzon t'je ke, se kur t'knosh kuran t'afroj këte unë, da. Ose afrojsh t'i ke unë, sepse është era parë që ne e testojmë me tre. Ka një shrugullu? Shu që i shrala. Qofë se ka probleme me audio, në thoni prapë, sepse është era parë që e testojmë. Edhe unë thot me 23, thot një për natën e begat, është pothuaj se një lloj majorance. E jashtë zakonshme për natën 23. Nuk e di si është duk nata e 27 sot, por gjithse si ne do të shpjegojmë një andër e cila mu më ka bërë shumë qudi. Edhe... Kur është me vërte andër e cila lete një... Edhe 2 minuta është si fyri? Dikush në sugjeron, tani është më mirë, thot, zëri. Dëgjojnë në TikTok, thot një tjetër, sepse zëri në TikTok është më mirë, sepse TikTok është me celular. Kurse në Facebook dhe në Instagram është me... Në ata e një prilit, thot, ka qenë një përjetimi veçantë. Sa i ka ra një prili? 21-shi? 21-shi. A do doja nga gjithë lezrit dhe motrat në jepshin një përjetim për natët 21-së. Edhe unë në tregimin tim do t'jem afër kësaj natët madhërishme që ka qenë. 21, nata e parë teke 10 ditë që të fundit. La e këzoni, si ka qenë Kosova e mbushur ma gjurus? Mbushur, atmosferë shumë mirë, ka qenë si vjetë përgjësi. A gjurus më shumë shumës, kodë tiftarë kanë qenë zvrasta gjithë. Ma shumë. Lasë që t'i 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 Dhe më dhe Mashallah. Po dhe si fyri, kështu që mbaroj, a? Në ekzamin mund ta largosh për mos kafona se më mos dosh pa dashje ndonjë gabim apo avil. Ekzoni thot nuk dëgohet shumë pastër. Po unë si dëgohem, inshallah dëgohem më mirë, se vetëm Elvisi thot po dëgohet më mirë. Unë sot nuk e di, po e kam natë 21 thot ka ra pak shi, natë e qetë. Problem, thot, me audion, nuk dëgjoheni mirë. Në Instagram është gjithmonë ideja, kurse mu më thënë që dëgjohesh mirë. Lezër motrën dëruar me risk që ka kjo botë. Sot më karamu risku, me ashtu, po unë sot dëisha me folë më pak se të gjithë.
Po, Kaderi... Kaderi... Do është a thot dikush e kanë fajnë telefonat, që janë mos interferojnë, nuk e di... La, në 23 vazhdojnë të jenë shumit, se ka qenë thot një natë freskët, dhe kur kam parë dielli në lindje, ka qenë pareze. Prap, vazhdojnë la të jenë për 23-shin, dhe atë natë 23, qetësie pa parë shpirtërore. Ragi Fajna Azire, thot, unë kam djerë, thot, natën e 21-t. Ka që thot për 21-shin, a? Shumë mirë dhe gjohësh, më thojnë, po t'i e këzën laj? Si dhe gjohësh, ku e fletë? Se mos dosh ta kandosh me i fut në i loj delay kër kam knu. Se ty t'kemi me merak, se do na knosh sot po, erë pas leje erë. Pas të rëzoni më loj, inshallah. Pas një loj efekti, edhe kur të mnojmë. Edhe një tjetër që hamiti edhe unë e kam tijur, thot një 21, thot. Një me thot një bulku, shumë interesant, thot, selamu alejkum, edhe unë me një prill, thot, e kam ndjerë, dhe atë natë kam parë në ëndër gjyshin tim, thot, si kur ishte ullur afer këmbëve të mija. Gjyshi, besoj, duhet këtë ndruar jetë, duke e lidhë edhe pak me ëndrën që ne do themi më mbrapa, elhamdulillah, edhe sot thonët, dikush më thot, për mu sonët e thot, ka qenë një natë shumë e veçantë dhe kam ndjerë një ndjesitë pa përshkryshme. Se di e këzonë si të gjohë është tani, po mirë të gjohë të këzoni më thojnë. Anila Kuqi, natë e si një përqinë që si shpirtërore, pra data një pëjil, Ermira Kadiu Zerë, thot edhe unë natën e 21 të kam ndjerë shumë në duat e mija. Dakor, sa jemi në... 4.4. 4.4. Atëhere, unë desha t'ju tregoj vlezër motrat ndëruara për një ëndër e cila më ka ngel mendje dhe për të jam informuar në datën 22 të Ramazanit. Ëndra është e tillë. Një nën 80 vjeç. Shikon djalin e saj që i ka ndruar jetë, një nën 80 vjeç me agjërim, shikon në ëndër djalin që i ka ndruar jetë 50 vjeç. Dhe kuptohet, nëna gjallë, djali që kështë vdekë. I del në ëndër. Djali që kështë vdekë dhe i thot nënës, e cila ishte gjallë, është, ishte nga Durrësi, dhe i thot nënë, bashkë të takojmë në natën e katrit. Edhe nëna zgjohet, kur zgjohet nga gjumi e mante me në ëndrën pa fund. Dhe nga që kuptohet e kështë dashur shumë djalin e saj, imagjino kur djalin ndahet nga jeta para nënës, nëna 80 vjeç agjëruese, nuk takot asnjëri vetë se i thote që më ka dalë djali në ëndër dhe më ka thënë që do takohemi në natën e katrit. Kjo ëndër ka qenë një javë përpara se të ndodhte pastaj takimi. Pra, ka qenë rreth mesit Ramazanit. Dhe ja thoshte cilin takote, i thoshte më ka dalë djali, më ka thonë do takohemi natën e katrit. Pa e komentu ëndrën, vetë se më ka thonë djali do takohemi, a do takohemi në ëndër prapa, po se si në pa e ditë nana. Dhe subhanallah al-adhim, kjo nën që nuk kishte asnjë smundje, në orën 1 të natës, në natën e 21, ja jep shpirtin Allahut më ndush. Pra djali një javë para i thot nën, ne do takohemi bashkë në natën e mallnueshme të Kadrit. Me datë 21, natën e 21, pas si smundje, pra që ta pritshim për të ndru jetë, në orën 1 të natës, kjo nën me agjërim, kjo nën që pa agjëron të muajin Ramazanit me gjithse një moshë të thellë, ja jep shpirtin Allahut Xhelle Xhelalu. Tani unë duhet ta shpjegoj këtë. E para, unë nuk para besoj nga një drejtim. Pra, personat që më sollën janë ca motra muslimane në Durrës. Dhe unë i them nuses, se doja ta vërtetoja tamam.
Të lutem i thash se kjo është i ëndër që është i sinjal. Se ne e dim që ato që kanë ndrujet, kur dalin në ëndër nuk gënjen se në botën tjetër nuk lejohet me gënjy. E dyta kjo ishte ëndër e madhe sepse të kishte të bënte me natën e kadrit. Sinjali i tretë që duhet merrej shumë seriozisht ishte që më vërtet nëna ndroi jetë në natën në 21 në orën 1 të natës. Pra në natën e parë tek e të 10 ditë që të fundit. Dhe unë i them bashortës, të lutem shkon në shpinë e kësaj nëna. Përveç do të takosh të motrat që të kanë sjell lajmin, po duhet të takosh një nga familjarët. Që ne ta kemi të qartë, të vi nga disa drejtime dhe mos themi një gjë që e cila nuk është e vërtetë. Ka shku të nesërmen që mëgjes. Ka taku gjithë të motrat muslimane. Një motër e cila e kështë lajmru një komshie njët me shpia, e cila e kishte dëgju, dhe takon familjar, takon nusën e shpis. Dhe ajo i thot tekstualisht që nëna ishte e gëzuar një javë që kur kështë e pa djalin e vetë, dhe nuk takon të asë një njëri vetë se të ja të regon të ëndrën dhe i tha, më ka thonë quni që të takojmë i bashkë në natën e kadrit. Pra kjo që po them është e vërtetuar në disa drejtime. E dyta që duhet shpjegoj. A të regon kjo që ka qenë nata 21, nata e kadrit? Tani, jo pa qëllim vlezër motra që në ndiqni. Jo pa qëllim ju kemi pyetur duke ju thënë që kur e keni ndjeju shpirtrisht? Ose ndo një shenjë. Dhe shumica në kanë thëmë për natën 23. Kushtë se djali kësaj nëne i ka thënë të takojmi në natën e kadrit, nuk i ka thënë në natën e 21. Ka shanse si mas interpretimit të drejt kësaj ëndre që nata kadrit këtë qenë natën që e ka vdek. Ka dhonë shpirt dhe Zoti tregohen shumë rastet tila që Zoti kur do me ndëru i ropë, njerëzit e afër që ka vdek për para saj ato e presin për ta ngushllu. Pra mas i engjët ja marin shpirtin, njerëzit të cilët janë familjar të afër për ta ngushllu, për shembull kur lind njeri u kush e pret, e pret në durët e saj nana dhe shkon pastaj babai. Zakonisht ndodh ky cikël. Kur njerëzit vdesin dhe Zoti i ka mëshiru, ato që i presin, masi i kanë marrë engjëjt, janë njerëzit më të afërt familjes. Që njeriu ta ndiejë veten sa më të sigurt. Dhe ka shumë mundësi që nata 21 të ketë qenë nata kadrit, por ka dhe i shpjegim tjetër. I ka thënë, nën do takojmë natën e kadrit. Kur njeriu vdes, ne nuk e dim se sa niveli i ti, ku është ka Allahu. Dhe mundet që kjo nën me vërtet ka ndru jetë në natën e 21, por 2 ditë deri me 23, ajo mundet që të ketë kalu etapat që kalohet. Si që shko shpirti në qelë, jep llogarinë e parë, vjen pastaj shpirti kur përvarroset e me radhë, dhe mundet që kjo nën t'jetë taku me djalin dhe 23, dhe 25, dhe 27, apo mund t'jetë për datën 29. Por kjo ëndër më ka çuditur, vëllezër dhe motra të nderuara që na ndiqni, dhe me thonë drejtën, më dha shenjat e mëdhaja. A di kush është shpjegimi një nga gjërat më të bukura të kësaj që po themi e gëzon vllaj? Edhe për shpirtrat e botës tjetër, nata kadrit është me fam. Për Zotin. Wallahi billahi tallahi. Qofse të i thësh atyre që kanë ndruar jetë, a doni me ardhë i jenë dynja? Dhe kur, ato të thëshin o Zot në këthen natë në katërit. Dhe ky fëmi, e ka lajmru i madhi Zot që do të takosh nanën në natën e katërit. Dhe ky i ka thonë, o nën, bash do takojmi në natën e katërit. Nëna cilin takote i thoshte që, më ka thonë, biri im do shifemi në natën e katërit, do takojmi. Ndoshta mund të, se ishte në moshën 80 vjeqë, ndoshta mund të kështë kriju i den që të e shifte në ndër prapë. Kurse fjala ishte për takimin se ajo do ndrote jetë. Dhe në orën 1 të natës, Allahu Xhelle Xhelalu ka dërguar engjëjt e vet, engjëllin që merr shpirtrat, dhe çuditërisht nuk e pritshin që të ndrote jetë. As si shenjë, s'ka qenë smur. Pra mosha ishte 80 vjeç, po që të thojë është smur ose pritet që ndrojë jetë nuk ka qenë. E vetmi shkak që ka qenë se mund të vdiste ishte ëndra që kishte pa. Allahu. Pra, nata e kadrit ju begatofti madhi Zot.
qoftë mirësia e krijuesit gjithësisë me gjithë muslimanët dhe muslimanet. Nata e Kadrit siç është me famë dhe e kanë kërkuar bota muslimane në këtë dynja, nata e Kadrit është me famë në informacion edhe për botën tjetër. Sepse nga bota e shpirtrave, djali i thot nënës, do takohemi nën për natën e madhërishme të Kadrit. Këto janë shenja dhe këto janë sinjale dhe inshallah o Zot qofshim fal, e kemi marrë dhe nesh problemin e kësaj nate të madhërishme. Ka shumë, vetëm Zoti e di, ka shumë mundësi që të ketë qenë nata e 21, por mund t'jetë vonu, se du t'a shpjegoj tamam, mund t'jetë vonuar edhe përgatitjet që janë botën tjetër, si që është udhëtimi për në qiell, si që është deri sa të vijë shpirti pastaj kur varroset, edhe këto etapat që janë, dhe mundet me 21 ka ndryu jetë, me 23 o taku, ose me 25, ose me 27, ose është lënë për në 29. E rëndësishme është që nga kjo ëndër mësojmë madhërinë, vlerën, fuqinë, potencën, dhuratën, bonusin, amnistin e mrekullueshme natës katrit. Ja kemi vonu, a i di vëllezër edhe motra nderuara pse nuk ja kemi thonë, kemi bisedu për këtë. Po, kemi bisedu, se kemi. Si ja kemi thonë sepse mos t'i frenonim edhe po u keq kuptonim që ka qenë nata 21. Dhe sot nuk du më ndodhi kjo gjë. Jo, po ti edhe po e shpjegon që mund tjetë 23. Mund tjetë 23 sepse ka ndrujet me 21 edhe mund tjetë 29. Ne kemi të reguan dhe një doktorit duke thonë për shumë që është takun mas 3 mujesh në pikë, po. Normalisht kësë... Ja, ka pak sfik, është ma e ngushtume për 10 netëshin e fundit. Po, është ma e ngushtume për kohën. Edhe e veçanta këtu është që aji që ka ndrujet, aji e ka dhonë sinjalin e parë. Që nën do takohemi në natën e Kadrit. Si jemi në Facebook, do? Në Facebook, këtë kohë që të trikoj që andrën, ishin 5.5. Po, se shofë edhe Instagram i 7.000, sa, zoti, inshalla. Por, të një vlezi dhe motrat në shkrujnë, si e kanë dje natën 21? A ka në i lidhje, apo s'ka në i lidhje? Shumicën thonë, ne lishim, to, të kemi përjetu 21-shin, më ndryshe se sa netet e tjera. Tani, edhe faktikisht, dhe më thënë, edhe unë vetë, tani për shpikuja, unë të që 21-shin e kam djenë shumë më ndryshe, më me ka qenë e dita, kam qenë shumë më euforik, diçka ishe më ndryshe, kisha atë forcën e dita. Kuptohet që... Se di ku ka qenë e gëzanë, unë kam qenë... Më falë, unë e më konë Zvicër, me një së ndukët, po, kam qenë Zvicër me një gjami atje, të disa shqiptarë, dhe zni tonë, dhe të them drejtën kënaqësi më të madhe kur kam rënë sejdë nuk kam ni si në xhami sikur në ditë do të thonë ditë 21 që ka qenë. Po nuk kam pas kujt me kënd më shprehje, ke parasysh dhe ke pas shpirtërore. Kam pas shpirtërore, kam dashur me rujt si një lloj sekreti, po alhamdulillah Allah na i mësoi sot me qenë këtu me juve në këtë podcast. Edhe me të vërtet po kënaqen zemrat. Alhamdulillah. Edhe inshallah Allahu na mundësën që me kalu Ramazanin me mëkatet falura, inshallah, era bilalemi. Ne gjithë gjithë podcasteve kemi folë shumë dhe për jetët e profetëve, kemi folë, dhe më thënë, unë që mbaj mend, dhe më thënë, nga historitë më të bukra, që te ke qasë dhe shumë bukur dhe për bashortën e menjërë, gjitha konë si e kam dirë historinë e Jubit, a.s. nga qenë. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin fastajabna lah fakashafna ma bihi min dur وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين Falë se ndërhyna kështu, Allah, po... Jo, po kjo podcast i kështu e ka. Ne kemi vënë një kështu me isin. Pa censur, dhe qatë në vi atë flasin. Kujdes, vla, se qatë përmen, inshallah, me ajete kuranore, hoq do i ndërhyja ashtu, si që ka dhënë Allah, zotë gjelë. Po vetëm, do të isha... Duhet me bëtë tefsir këtë ajete, hoq, me komentu, inshallah. E Jubi, a.s. e kemi trajtu pak, dhe zoti
ti e din mirë se ja fizik Kuranit famlarët, inshallah Zoti në përmjet se bebit Kuranit lartësoft në këtë botë, në botën tjetër. Ti e di sa bukur e ka lëvdru vet Allahu më ndushëm profetin e ju kër i thot një emel abd, inna wa gjednahu sabira një emel abd, inna wa ewab. Ne e gjetëm atë të durueshëm dhe imagino me të thonë Zoti gjithësis një emel abd. Me të lëvdru ai që të ka kriju dhe të thot sa njëri ju mirë ishte ai. Me të lëvdru vet krijuesit gjithësis që është i krijesi ai e ka bo vet. Pra arritën grada aq të mëdhaja sa elhamdulillah. Por ndesha t'i them gjithë vëllezërve dhe motrave që na ndjekin se sigurisht Zoti sikur ushtrova dhe pak më zë, nuk e di si dëgohet, mund të jem dhe i çuditshëm po Zoti më fal. Do shumini të dëgjoj. Jo, në momentin për shkak të shohim që jetim figurë, besoj se të njohim. Okej, okay, që kam keq me fjalë. Okej, okay, e kuptova valla. Por inshallah Zoti në këto net edhe ti vllai Zoni që ke qenë shumë vendet botës e ke kënu fjalën e Zotit. Po edhe ne me adhurimet e me emisionet e me podcastin, besoj që kemi marrë nga bereqeti këti mujtë madhnushëm, po gjithashtu e kam për vlezrit e për motrat që në ndjekin, Zoti ish për bleft. Amin inshallah. Edhe Zoti ja pa guft me të mira, gjithmon kanë qenë me ne, gjithmon në kanë ndjek, në kanë do një loj motivi. Unë kam qenë fan si i këti podcast. Them se ti skotoj, vla. Vallaj, po, sidomos edhe këtë vlog këtu që si do këtë tyra. Mashallah. Alhamdulillah, ka u heqë mënyrë më të mirë të mujshme. Zoti është për bleft, edhe keni bo një punë shumë të mirë, Zoti është për bleft, dhe s'ka dhe më thonë podcast se kam, që se kam ndjek. Zoti është për bleft. Se kam paramenu që do t'jem sot tu me juve, them drejtën, jam tu uni shumë mirë shpirtnisht. Jam mbush me iman kështu. Alhamdulillah, un kam, do të thënë, nga rapanzamet e pakta, ama ato që e kam dhier dhe kam kuptuar një lloj energjie pozitive se shoqëri Zotit visi ka të bëjë çdo gjë ka të bëjë për tjerë, po përfitosi profesor të shoqërisë. Po valla, e ke, e di sot kam pas zili valla. Kam pas zili. Kam pas zili që ta ka mësu Allahu me ullheqë dhe me qëndru, me ndëgju kështu. Adi, po i në arabisht mu besh shira ten, adi, direkt vla fjallë të hoqës kështu. Në tomë visit, inshallah së më dro vitin tjetër. Inshallah, inshallah, rejra hadë dhëse. Jo, po për njësë full shumën, se po fillohi me full shumë i bjetë, më dhe gjithë, a njërë në me një gjuhë visin tonë, o, bë, po në mërzit i kërë. Zoti, jo, e Zoti është për bleft edhe... Po e jube, i vne dhe rabbe hu. E jubin e kemi trajtu, po ne kemi trajtu edhe tjerë. Dhe, ajo që mua më ka bu më të për përshtypje ka qenë të profetit sallallahu alajhi wasallam kur i thot ati nga kopshtit që i sill durat, që i thot nga je nga Iraku, o nga Yunus, Yunus i bën meta, ha? Dhe Yunus është fantastik. Wa dhannuni. وَظَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَنْ لَنْ نَقَدِرَ عَلَيْهِ فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين Mashallah, mashallah. Bashkim teka thot, mashallah, Hafiz e këzon Ibrahimi. Mashallah, Zotit që për deft. Zotit, hoqë bane të fësit. Bane komentoje me mësë. Thot, një Zotit e shpër bleft, edhe imam Gjemal Nuzi, ti ishe për teravike, Gjemja Tabagve. Po, u kalu më bukur. Ti ke ikë pastaj, Gjemali ka majtë duan, thot, Gjemal Nuzi, Zotit e shpër bleft, na emocionoj jashtë mase për namazin e natës. Allah, nderoj, Hafiz Gjemal. Zotit e begatoft me të mira. Nderoj, vla shumë. Dhe ti thoja vlezërve dhe motrave për ajetin që lexove, vllai dashur që La ilahe illa ente subhanek, ka një mrekulli aty, ajeti i cili të largon çdo breng. Vlezër motra të nderuara, duke qenë se lexoi Egzoni ajetin për Yunusin alayhis salam, aty është një dua, një kërkim ndihme, apo mund të themi brenda ka tauhid, madhërim, lutje, përgjërim, për ulje, i ka të gjitha brenda.
Ka thonë la ilaha illa ente subhanek inni kuntu min adh-dhalimin. Ti je një i vetëm o Zot, shumë i lartë i mëdhurushëm, një i patmeta. Unë i bëra padrejtësi i vetes. Allah. Kjo është i lutje vëllezër edhe motra të nderuara që ka thonë pejgamberi alayhis salam, kush e thot në situatë hallit të vështirësisë, Zoti do ta liroj. Prandaj do i sugjeroja të gjithëve që na ndjekin ta mësojnë këtë. Zoti është një dhe një i vetëm, i patmeta është ai dhe ne njerëzit i kemi bërë padrejtësi i vetes tonë. Ti e lexove më bukur s'ka më wa kadhalika nunjil mu'minin. Kështu ne i shpëtojmë ata të cilët janë besimtar. Pra e ka fuqizuar më shumë se sa vetëm për pejgamberin. Vetëm një sekond, se them podcasti është pa ne rezultatin çan. Mirë, na po tregoj vetëm një moment. Sa kisha hyrë në shtëpi të re. Në vizë e moment tani më fitu. Sa kisha hyrë në shtëpi të re. Edhe ke parasysh ato ashensorët edhe lëndët ishin me probleme, të gjitha ka qenë ora 1 e natës. Ti punon ashensorët dhe me zonë punon edhe celularit dhe më kishin ngjitur një 3% bateri. S'kisha më tepër. Do t'im blokohet ashensori, ngila brënda. S'tisha ku t'i shkrujshaj, qova haber, po vishin për t'a hape, gjitha komplet, ngila mrejna shkuj gati, du më thënë me zorë, edhe e shikrujshaj të përqinin e bateriz shu, po po vuse e qiriri që po t'fiket. Edhe i shkuj visit, s'kisha më ngilin, të familjen s'pun dilë që do t'u kohë, po me gjithme një situatë su me sikteshme dhe ashensori për disa njerës, ku mbyllesh brënda kryon dhe një loj fobie. Ky me qëtësin më të modhën që me sërë, sot pësu i duani ju nusit. Allah! Pasha Allah në modhë. Masha Allah! Shkon dhe aja ju nusit, vishin mi shkëllit dyret, nuk u shkëllit, shkon njëri që abon e fik automatin, si duket ajo formaton paketën elektronike, dhe veç u hapën dyret dole jashtë. Allah! Allah! Mua e njëta gjam ka ndodhë me mësusin tem, njani për mësusat në Kairo. Allah i më shiroft, ka dikë që dy jitë, njojnë shqiptartë. Kam mësu me ta Kur'an shumë, dikun 3 vite e pandërprejt e kaj. E ka pas banesën, e ke parasysh Kairo, se ke qenë vendet arabe, Kairo dhe maon ka ndërtesa shumë vjetra. Edhe në 11-in katë e ka pas banesën, hoxha e, Ahmed Mustafa Kemil, aty ka ndodhë që i kem nejt ka një muj, kem mësu Kur'an me kamë ndryshme, kira jetë e ka pak. Edhe e ka pas liftin shumë të vjetër, dhe maon. Edhe lifti ti nuk i ka zonë veç... Nga shënësori. Po ashensor, lift na i thojnë në Kosovë, ashensori, vëlla, në shta kuptomi. Po. Ashensori ka qenë shumë i vjetër. Bilim, banesën atje e kishtë hoxha jo 11-in katë, kam pas marrë vendim që dy katët me lëshu, sepse është pas vjetru shumë banesa. Edhe, soherë hypshan lift, thike, mëse merë, thike, liftin, ashensorin. Se po ngellë, thike, ti, që i thamë, thike, prindve tu? Marshallah. Që i thamë, thike, prindve tu? Po thike, nëse mbejt në herë, dhe ke mësarot dhe ke doan e Yunusit a.s. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Unë di që mas i orë nga dua këmë dalë për janë. Mashallah, alhamdulillah. Êshtë i dua që ne vetë, unë nuk numrohen herët që kam thonë, dhe nuk numrohen njerëzit e imetit islam që i ka vleta. Kure kanë bo, Allahu i kanë dimu. Diku shkru në egzon që mund drithë trupi kur po kënojë e Kur'an. A mundet, masi kemi fol, la, për Yunusin, kemi fol edhe për profet tja. Po, bëjë bukra, dhe më thënë, është për shumë, kërë unë e kam shumë qef, kërë e ke trajtu atë historinë e familje Salim Rand, o Allah. Zot, o Zot. Wa Zekaria, idh nada, Rabbahu, Rabbi, la të dharni, farda, وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين ما شاء الله ما شاء الله تلوم دويا تيدي që unë kam qef te ajet e di edhe në këtë me kam edhe në këtë me kam e ke që inshallah ti ne kemi biseduar shpesh te ajet ku Zoti gjithësisht thot dhe Zekaria kur ju lut Zotit ti O Zot, mos më lete vetmuar se ti je më i miri që dhuron trashëgimtar. Allah, Allah. Thot, ju përgjigja ati, Zot i gjithësis. Ja dhurova ati Jahjan, ja përmisova ati bashorten e ti.
ajo si familje Zekeriaj, bashkëshortja e tij, Jahjaj, pejgamberi tjetër, fraponin thot në veprat mira, nxitonin për të bërë gjërat mira. Dhe ishin nga ato që ju friksojshin dhe shpresojshin tek Zoti, dhe ishin nga ato që ne ishin nështruar ne. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وَأَنَا رَبُّكُمْ فَعْبُدُونَ Allah, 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 Elhamdulillah, o qaqenësia e duhi, e podcastit sotëm. Ti ke drejt, amor, sa herë dush fjallën veç, po të nuk e kuron. Herë tjetër në pinë. Fandere, ke drejt, ba. Ke drejt. Dhe ajo thot që e rujti moralin e saj, sa kemi folë për moralin e Merjenës. Vajza ose gruaja më e famshme e botës, dhe e cilën thot e rujti moralin e saj. Dhe ne thot i dham urdhër nga Allahu mëdhënushëm për Isain dhe e bëm nënën thot dhe djalin e saj Isain argumente për gjithë botën. Allah, Allah. Kështu që të lumë goja Allah se ku shëknon bukur Koranin. Unë e di që i ke qef, i ka pos edhe armën kryesore Davetit Hoxha e ka pos, sepse unë e kam përfundu fakultetin e tefsirit në Zahar. Mashallah. Dhe universitetin ka 1083 vite i vjetër. Hoxha e di mirë, po e di që i ka posë referensë hoxhëllartë gjithmonë, të mlajt, Kairos, të Egjiptit, të Azharit. Edhe sëherë kam qenë Kairo, kur i kam dëgju ligjeratët e tua, kanë qenë tefsirë, do me fanë. Në kështë që Hoxha e ka armën kryesora, Koranin, tefsirin, davetit tino. E di që më ka po për shtypje, për shumbull, kam dëgju historinë e jupit dhe më karjantë në gjitha. Dorë një dobi që mere nusën për hirë të laut, sepse atyre nëse mërshë për bukurin e ju pjusmu, nëse mërshë për pasurin, ose për vu, dhe në qëtë shka dhe dalin në disa dobi tjera. Po nëse këte jemi pak të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Pak për natën e mirajit, se kam shumë qefë, të të në të ndajnë me gjithë dhe gjusit, se është nga gjërat më interesante që ka ndodhë. A e di që më ka po përshtypje, vla. Vjen Gjebrail Emini, edhe pejgamberi alayhis salam ishte fjetur dhe e zgjon. Dhe i thot, qohu Muhammed, se sot është nata jote. Profeti alayhis salam i kishte ndru jetë bashortja atij gjë që ne kemi fol. Sa shumë duheshin, sa të mirë ishin të dy. Dhe i kishte ndru jetë xhaxhaj që e mbronte edhe mbeti profeti i vetëm në sprovën e madhe të Mekasve. Dhe Zoti si kur deshmi i thonë, këto dy që i kishe për krah, ikën, po mjafton që ke Allah në mëndush. Dhe sa po quhet viti i hitërimit, pra imagino dhe bashortja që e donë taj shumë atigja dhe krahu që e mbron të gjaja vetë, e Butalibi. Zoti gjithësis i tërgën Gjebrail Eminin. Ajo që më ka po për shtypje, që së mund të arroj do të është që qenë Gjebraili me Buraku. Buraku ishte një mjet, i cili shpejtësinë e dritës e ka shumë ngadalt. Se pejgamberi alayhis salam thot për Burakun, atje ku i shihte syri, atje vendoste këmbën. Pra në ylli më i afër që ne shohim, është miliarda vjet largësi me shpejtësinë e dritës. Buraku më çast më sekondë ishte atje. Dhe Buraku është një mjet apo përcaktoi si dush, i cili nuk nështrohet lehtë, pra e ka kriju Zoti me potencë të madhe. Si imagjino që fuqie ka që shpejtësie. Dhe Gjebraili e kishte me vete. Dhe kur desh profetit hypi, a i e kundërshtoj. A i di që i ka thonë Gjebraili Emini? Tha, ti zdin ti qka i tha. Profeti ishte në vitin e 10. Të pejgamber lëkut Mekës, akoma se kështë e maru kulmin e vetë që ishte Medinja, me gjithat e Gjebraili e dinte. Tha u Burak, bindu, se pasha Zotin e gjithësis, s'ka krijes më të lartë, dhe s'ka pa njerëzimin e jerë më të madhë, sa i që ke shansin të ty pisot. Tu thtoj me ty.
Pra Gjebraili e lavdroj shumë profetin. Kur Buraku kishte krenarin e vetë. Se çash Buraku nuk shpjegohet se në atë kohë si puna celularit, vëlla. Shpjegosh Buraku në është si shpjegosh e celularin atëherë. Po ideja është flitet për një mjet apo për një krijesë të pa imagjinueshme. Ku i shikon syri, pra shef hyjet është në çast atje. Andaj kur u thoi pejgamberi alayhis salam me Burakun, tha për Zotin, sikur doja e prekja qelli. Tha Gjebraili, Burak mos u ngut, tha, se nuk ka pa historia njeri më të ndershëm se ky që do të thosh me të. Dhe aty u shtru. Dhe niset pejgamberi alayhis salam, Gjebraili Emini, edhe Buraku. Gjoja e parë ka kalu nga Medinja. Rrugës për Medinë. Çast. Ka thonë Gjebraili fali dy rekat këtu. Ka thonë pse këtu? Fali sa se do ta marrësh vesh. Allah. Kur udhtoi në Medinë e kuptoi pastaj që ishte vendi ku do emigrote. Pastaj vazhduan e ndaloi me një vend tjetër. Tha falu këtu dy rekat. Tha pse Gjebrail? Tha kodratur është. Ku i ka fol Allahu Musas. Allahu Akbar. Koha që i foli Allahu Musas, sikur gjithë ky univers heshti dhe u bloku. Dhe ngeli në pozicion të palëvizshëm, se po folte vetë Allahu me Musa. Pastaj e ka ndalu me i vend tjetër. Ka thonë, po këtu e Gjebraili, pse ti fal dy rekat? Tha këtu ka lindi Isa alayhis salam. Kjo është rrugës që ka shku për në Mesxhidul Aqsa. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyah الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ما شاء الله. Ishte nis pejgamberi alayhis salam me Gjebrail Eminin për në Mesxhidul Aqsa. Atë që lexoi vllai i lartësuar është ai që e dërgoi robin e tij, pra Muhamedit. Nga qabja më dhushme në Kuc. Para se ma arrit në Kuc, kur kanë zbrit për të fut në gjamin e Kucit, i ka dali krijes pejgamberit alayhis salam, e ka thirr. Ka thonë o Gjebrail, Gjebrail kush është, tha vazhdo rrugën. Pastaj ka pa tre njerëz tjerë, i ka ndonë selam. Ka thonë Gjebrail, tha kthej selamin dhe vazhdo. Kur e ka pryt, kur e ka pyetur mbrapa dhe Gjebrail, kush ishin ato? Tha i pari ishte shejtani thirrim dynjati spranove. Allahu Akbar. Kush ishin tre personat e tjerë? Tha ato shumë të afërt me ty. Ibrahimi a.s. Musaj dhe Isaj vetë. Edhe ato ishin të arë Mesxhidul Aqsa. Allahu Akbar. Shkojnë të gjithë pejgamberët para pejgamberit tonë. Dhe e presin vizitën që do bonte ai në Mesxhidul Aqsa. Thojnë është takimi më i madh që kanë bërë gjithë pejgamberët bashkë. Dhe hynë dy krijesat mëdhaja, më të mëdhajat nga bota e njerëzve dhe engjëve, Gjebraili Emini dhe Muhamedi alayhis salam. Dhe kohën që kanë hyrë, thirret i kameti. Gjithë të pejgamberë do t'i falqin dy rekat Allahut madhnushëm. Po kishte nevojë për imam. Gjithë pejgamberët që ishin aty e kishin marru misionin. I vetmi që ishte në mision, akoma ishte Muhamedi alayhis salam. Sallallahu alaihi wasallam. E ka marrë Gjebraili Emini për dorë. I ka thonë Muhammed, ty të takon të falësh imam. Është namazi më i famshëm dhe imami më i mirë. Allahu Akbar. Imami më i mirë, namazi më i famshëm, xhamati më i mirë. Allahu. S'ka dytë si ky namaz. Imami i jashtëzakonshëm, xhamati papërshkrueshëm. I kamet i nivelit lart. Ai që i jep të orientimet ishte vetë Gjebrail Emini. Të gjithë këto nën kujdesin e Allahut xhelle xhelalu. Thot i kemi falë dy rekat, kanë dhonë selam njëri tjetrit, edhe pejgamberi a.s. tani do të bënte natën e famshme të miraxhit. Zoti gjithësisë e kështë thirrë në takim, gjë e cila ishte përshkruajtur fuqishëm librat e të shenjtë më përpara dhe një nga ato është ëndrat e Danielit.
ku ka thënë që i lashti i përjetshmi, El Hayyul Qayyum, i surës, i ajetit kursi, i gjalli dhe i përjetshmi, në Bibël përmendet si i lashti, e thret birin e njeriut, lart në audiencën e ti hyjnore. Danieli e ka parë në ndër Bibël, përshkruhet kjo, dhe ka thënë, nuk dihet, nuk mund të mendohet, për nderin e madh të udhëtimit, dhe për nderin që engjëjt i bën derisa i shkoi ke i lashti dhe i madhi. Kur ai e thirri në audiencën e tij hyjnore, ka thënë Danieli, ai i dha pushtetin e tauhidit dhe të njësimit të Zotit. Dhe pejgamberi alayhis salam, mendojini, vetëm për një çast, vëllezër motra të nderuara, ju begatoft i madhi Zot, mos kishte qenë ky pejgamber që rrënjosi njerëzve tauhidin, besimin ke Zoti, ku do ishte bota sot. Për këtë arsye Danieli ka përshkruar dhe shumë pejgamberë natën e miraxhit që ka bëu pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam. Thotë jemi nis dhe kemi shkuar në qiellin e dynjas. Kur kemi shkuar thotë në qiellin e dynjas, është pyet kush është të ka rregulla. Ka thonë Xhebrail Emini. Tha shoqërohesh nga dikush. Ka thonë nga Muhamedi. Ka thonë nga Muhamedi që i është dërguar shpallja të madhit Allah. Ka thonë ai është hapën dyert për jetë. Yeah. Kam hyrë thot në qiellin e parë dhe kemi takuar Ademin alayhis salam. I ka thon Ademi selam aleikum. Pejgamberi jon ka thon aleikum selam. Edhe i ka thon Ademi alayhis salam, o djali im, çfarë djali mirë dhe i mrekullueshëm je. Se gjithë jam vita Ademit. Allah Allah. E kam parë thot Ademin alayhis salam kur kthehej djathës qeshte, kur kthehej majtas qante. Kam thonë Xhibril, pse e bën këtë gjë? Tha djathas i ka shpirtrat e mirë. Majtas janë shpirtrat e këqij. Qesh për ato që do shkojnë në xhenet. Mërzitet si një baba për ato që do shkojnë në zjarr. Thotë kemi lënë qiellin e parë dhe jemi afruar me qiellin e dytë. Na është thënë, kush është? Ka thonë Xhibril Emini. Tha kush të shoqëron? Tha Muhamedi. Tha ai që i është dërguar shpallja. Po. A i që i është dërguar shpallja dhe janë hapë dyert e qiellit dhe i kam gjetë thot dy djemë të tezës bashkë me njëri tjetrin. E kam takuar thot Isën a.s. dhe Jahjan a.s. Pastaj thot kemi shkuar në qiellin e tretë e kemi takuar Jusufin a.s. I ishte dhënë gjysma e bukurisë sa i bote. Në qiellin e katërt e kemi taku thot Idrisin a.s. Wa rafa anahu me kanan alia. Unë i dhash ati një shkallë të lartë. Në qiellin e katërt ka qenë Idrisi a.s. Në qiellin e pestë ka taku Harunin. Nuk i ka taku të gjithë pejgamberët se ata janë në përqiej të ndryshëm. Në qiellin e gjashtë ka taku Musën a.s. Musa a.s. e ka prit me selam, e ka prit ngrohtë, sa ka është ngrejt me Xhebrailin për në qiellin e shtatë ka qajtë. Subhanallah. Edhe pejgamberi ka pa në kohën që ka qenë duke u ngritë, i ka thonë pse qanë Xhebrail Musaj. Tha qanë sepse një njeri në tokë doli që do ketë më shumë pasus se saj. Dhe Musaj ka qenë më i famshmi i beni Israelve nga pejgamberët. I pa diskutushëm, kelimullah. Dhe ka qenë më jetë gjati me Teuratin dhe me pasusët. Ka pas shumë pasus. Dhe ka pas jetë gjatësi Teuratin, dersa erdi Isaj ka qenë mira vjetë. Dhe pasusit ka nesë me Teuratin dhe quen i meti Musas. Dhe ka mendu se është i pari, deri sa është informuar që është një tjetër më para se ty, Muhamedi alayhis salam. Kur ka ikë Musaj nga Egjipti, ka pas 600,000 prej beni Israilve, ato janë bërë pastaj me miliona. Ymeti Muhamedit alayhis salam është me miliarda. E profeti jon është i pari përsa i përket madhësisë së ymetit. Ka qenë një herë me Xhebrailin dhe thot pash drejt qiellit shumë njerëz. Tash a janë ymeti im, o Xhebrail? Tha jo, është ymeti Musas, ishin me miliona. Pastaj thot mu shfaq më i gjerë qelli dhe ishte i bllokuar gjithë me njerëz. Po këto i thash kush janë? Këto janë ymeti jot. Allah. I Musës ishte me miliona, kurse i pejgamberit Muhammed a.s. me miliarda dhe vetëm sot janë 2 miliard. Po sa do vazhdoj bota e sa do shtohen të miliarda? Ky është ymeti pejgamberit ton salavatullahi wa salamu alej. Edhe ka hik pejgamberin në qellën e 7. Në qellën e 7 i ka ndodhi diçka e çuditshme. Është hap, janë hap dyert e qiellit 7 dhe ka parë një njeri që i ngjasonte shumë. Ka thonë Xhebrail, kush është ky njeri i nderuar që më ngjan mua dhe është mbështetur në Beitul Ma'mur? Beitul Ma'mur është si xhami, si qabja në tokë në cilën hyn 70,000 engjë dhe nuk dalin më. Ka thonë Ebu Ka Ibrahim, ky është a baba jot Ibrahimi.
Ibrahimi, Ismaili, Muhamedi alayhis salam. Prandaj ngjasoqin ai shumë. Dhe ai ka thënë mirë se erdhe pejgamberi i madh, mirë se erdhe biri i nderuar. Nderi i madh të është dhënë. Ti je dielli ynë. Ibrahimi alayhis salam, duke i thënë pejgamberit ton alayhis salatu wassalam, dhe aty ka pa Beitul Ma'mur. Pastaj thot, vazhdua me Gjebrail Eminin. Por ajo që më bëri përshtypje thot, më pasi kaluam qiellin e 7, kemi parë gjërat pa imagjinueshme. U hap thot një hapësirë dhe një dritë e madhe në përqiej. Në për hapësira tjera mas 7 qiejve, dhe më dodhi diçka e çuditshme. Pash një spektakël të madhë, një nur të madhë, një dritë të madhe, dhe kur kthej kokën djatha se isha me Gjebrail Eminin, e pash që Gjebrail Emini ishte strukur si një zog i lagur, dhe aty e kuptova mirësinë e tij ndaj meje, që ai u friksonte më shumë Allahut Xhelle Xhelalu se sa unë, sa ai e njeh më mirë Zotin e tij. Gjebraili ishte nga i spektakli i madh që kishte ndodhë, ishte friksu, edhe ishte bërë si një zog i lagur, kur ka, nuk e ka besu pejgamberi selam kur ka pas sa ishte friksu Gjebraili, këtu thot e kuptova, që ai ishte më i merituar sa ai njeh Zotin e gjithësisë më shumë. Kemi vazhduar thot me Gjebrail Eminin dhe ai më tha, ndal Muhammed. Dhe un kam ndaluar. Tha u Muhammed, un nuk vazhdoj dot më. Dhe e kishte mbështetje. E i ka thonë Gjebrail, po un tha ti duhet të vazhdosh për t'u afru ke Allahu i madhërisht. Ka thonë, ti do qëndrosh dhe unë do vazhdoj, ku jam tretur unë? Tha mos u mërzit, Muhammed, drita e Zotit është me ty, nuri i Zotit është me ty, mëshira e Zotit është me ty, dashuria Allahut është me ty. Tha unë s'kam më shanse, po ta hudhë dhe një hap, mos me lejo atë digje mi tëri. Që Gjebraili ka 600 krah dhe e mban universin vetëm me një, ishte në atë pozicion që po të hudhë dhe një hap, a i digje i tëri. Dhe unë thotë, i dashur i Zotit Muhamedi a.s. kam vazhduar thot i vetëm. Deri sa kam arritur në vendin që quat Sidretul Muntaha. Sidretul Muntaha do thot vendi i kufirit dhe i fundit maksimali ku mund shkoj njeriu. Sidretul Muntaha është vendi që e kanë krijesat më i madhi pejgamberi a.s. këtu e ka pas kufirit. Aty është dhe xhenneti, aty shifën gjitha gjërat, nga Sidretul Muntaha çdo gjë në të përfitirohet. Ka thënë Egzon. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda Sidretil Muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha Sidreta ma yaghsha ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Amr Allah çaki. Humbit duke qajtë. Në emocionaj edhe mu vallaj. Ha, ta vazhdojmë? Ta vazhdojmë, ta vazhdojmë. Se tani është pjesa më e madhe. Jo, fal para se të vazhdosh si kuptohet që sy di kam më lart. U kur tregoj këtë histori them ja, edhe them si bëjmë me nemësinë në tokë. Amin, Allahu na mëshiroft inshallah. Thot pejgamberi alayhis salam, kam shkuar në Sidretul Muntaha. Thot Sidretul Muntaha, kur un kam arritur në këtë vend, indaha Jannatul Ma'wa. Nga ajo shifet xheneti i lart. Sidretul Muntaha ka thënë, mori një pamje, mori një gjyrim, mori një hjeshi, ku në tërë çdo gjë përfitiroj, e kaluara, e tashmja dhe e ardhmja. Çdo gjë që ka ndodhë në gjithë historikun, që kur ka fillu të krijohet universi, dhe deri sa shkatërrohet, çdo gjë që ka ekzistu, çdo gjë që do ekzistoj, deri sa shkojnë njerëzit gjenet gjenem, po të jesh në Sidretul Muntaha mund ta shohësh atë. Ajo Sidretul Muntaha nuk ka kohë. Bashkohet koha. Çdo gjë ka thonë në të përfitirohet. Ka thonë një gjë të bukur për Zotin o shokët e mi. Nuk ka njeri në tokë sa do i zjuar tjetë, orator tjetë, i mençur tjetë, Sidretul Muntaha nuk e përshkruan dot.
ka ngel pa fjalë, nuk e ka përshkruajt dot. Nuk mundem dot, ka thonë, në të çdo gjë, ka që ka thonë, në të çdo gjë përfituroj. Është afrua afër Zotit gjithësisë dhe i ka thonë, o Zot, Ademin vete gatove. Nuhun nga përmbytja e madhe e shpëtove. Ibrahimin mik të ngushtë e zgjodhe. Me Musan ti vetë vole. Isan shumë nderove. Zot tha të qofsha fal ku më klasifikove. Pra, e ndjeu veten afër El Xhebar të gjithfuqishmit. E ndjeu veten të lastuar, të përkëdhelur. Pa një përkujdesje dhe ke parasysh njeriu anon nga frika. Po tani ajo kuptoi dhe më shumë që Zoti gjithësisë është ai që i ka ndurë gjithçka. Dhe i ndjeu vëllezrit e mi sigurinë absolute. Ai i ndjeu veten afër sëmundjesit gjithësisë. Dhe nga zemra i doli ku jam unë me pejgambert e tjerë. Allahu i është përgjigjë dhe i ka thonë mos u ngut Muhammed. Ku të kam gjitur kush nuk ka ardhur. Ku je ti asnjë se pati shansin. Me që po më kërkon, tha, unë do t'jap një privilegj. A i knaqur që mas emri tim, direkt e dhjemri juaj. E shëduan la ilahe illallah, o e shëduan e Muhammed, Rasulullah. Ska ndërë më të madhë, që mund t'ari i kryes që ka arnë nga i pikuj dhe për para se t'vinte në këtë botë si ishte asgjë, t'i jepet ndërë, t'i jepet lavdia, t'i jepet mundësia, që mas emrit ati që është i pavdekshëm ka qenë gjithmonë dhe do tjetë gjithmonë, ati cilit i takon deri dhe lavdia, është i qalli dhe i përjetshmi, i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim, ai cili ka gjithçka në dorë, thotë diçka e bëu dhe ajo bëhet, ta kesh shansin që mas emrit ati t'jeshti. Nuk ka pas vlla, në as i libër të shenjë, dhe në Kur'an është përdorë vetëm i herë, që Zoti t'jetë betu në jetën e ndonjë personi. Deri më i madh që i është dhënë Muhamedit alayhis salam, është që Zoti ka thënë la amruke innahum le fi sekretihim ja me unë. Pasha jetën tënde Muhamed, ato janë të dehur në veprimin e tyre. Pse Zoti gjithësisë është betuar në gjithë jetën e pejgamberit? Sepse gjithë jetën ai e pati për Allah. Nuk ka ndodhur me ndonjë krijesë tjetër, në asnjë libër të shenjtë, që Zoti të jetë betuar në gjithë jetën e një personi. Përveç Muhamedit alayhis salam, la amruk, pasha jetën tënde Muhamed, ato janë të dehur në veprimin e tyre. Dhe thot, isha afër Zotit gjithësisë. Nuk doja të hikja kurrë prej tij. Zoti i madhërisëm e dinte që Muhamedi zonte të shkëpuse nga këto hapësira, zonte të vinte mund tok kurrë. Dhe për këtë arsye, Zoti pastaj i thot Muhamed, ti kam urdhëruar 50 falje. Shkon tok, fali 50 vakte ti edhe ato që do të pasoj ty. Vetëm një sekundë para se të shkon edhe 2 minuta mbyllet Instagrami, kështu që kush dëshiron ta të vazhdoj historinë, ja të ta kalojmë në shkuam një orë. Po afërsisht po shkon një orë. Edhe TikToku ndërprer. Po, edhe TikToku ka shoqëruar. Lezër motra nderuara që na ndiqni në Instagram edhe në TikTok, qofse edhe pak kemi për ta përfunduar Isran dhe Miraxhin, kush don që ta vazhdoj ta ndjeki. Nuk do jemi, mbasi mbyllet një orë bllokohet edhe jemi 5269 vet në Instagram, inshallah kanë mundësi që të kalojmë Facebookun ton, edhe vëllezrit edhe motrat që na ndjekin në TikTok. I thot Zoti, tash më mbaroi Muhamet, s'do të më ik profeti alayhis salam. Do të menet aty përjetësisht. Thot Muhamet, i ke obligim ti dhe pasuesit e tu 50 vakte. Ktheu than tok dhe vazhdon misionin që të kam dhënë. Pejgamberi alayhis salam duke hik, imagjino të hikësh nga Allahu i Madhnushëm. Nuk ka dashë të zonë me lëviz. Ku do vite? Do vite ke Ebu Xheli. Do vite ke Ebu Sufjani. Dhe zbret qëllë në 7, qëllë në 6. Kelimullah, Musa alayhis salam, tani i kështë mbyll misionin për shpirti i rritën në të mjertë njerëzimit. Ndalo Muhamed i tha. Musa alayhis salam, ndalo Muhamed i tha. Qëfar të urdhëroj Zoti yt? Ka thonë, Musa më urdhëroi që t'i fal 50 vakte, unë dhe gjithë ato që do jenë musliman dhe muslimane. Tha, o Muhamet, mos e prano këtë gjë se nuk të e bësh dot as ti as pasusit. Allahu është mëshirues i madh. Lutja, lutju që të ju uli këto se nuk falen 50 vakte.
Tariqa ju dha shansi. Ju dha shansi që, se kështu e shpjegojnë disa egzon djetar, disa shpirtëror për flas, pa nga Gjibraili, pa mund të bojnë këtë pra të shkoj prapë ke Zotë, e i do të me bo uthtime, mos më nda nga Allahu më nushë. Gjibraili tha mund të bosh, dhe unë qitë prapë. Zotë e din të këte, e do të me mbajtë afër Muhammedin a.s. Por atë natë, edhe shkoj, me dash ja ullë të që 500 fillim, ja ullë i 10. Erdi e takoj Musan prapë, tha, o Muhammed shumë, unë qitë prapë, dhe kjo ka qenë miraj mas miraji. Mirësi mas mirësie, afrimitet ke sundu si qëllësis duke i shiju prap atë udhtim që e kështë bërë njerë, tu e bërë disa herë dhe a ullët e Zotin nga 10 se dhe Allah u donë të takisht e profetin e vetë. Dhe më në fund, kur arrit 5, Musaj prap i thotë. Tha, o, oh, Muhammed, janë shumë. Peni Israelet vetëm 2 vakte dhe si kanë falur. Tha, o, oh, Musa, pasha Zotin e qëllësis, po më vjen turp që ti them që largoju edhe uli, edhe 5 vakte. Ja kemi borgja laut më nush. Dhe Musa nuk në guli kam më. Dhe kthehet profeti Muhammed a.s. nga nata e madhe e miragjit, thot Allahu më nush, ma zag al basuru, me tëkha, po ma tëkha. Bo një uthtim aq brillant, dhe aq sinqer, dhe aq pastër, sa thot shikimi i ti as nuk devijoj, as nuk e teproj. Njeriu, vla lumensh, dvoj uthtim në këtë bot me gjëra që mund t'i duken bukra, shndrohet si njëri, i ngel mendja ose hutohet. Pejgamberi a.s. e kështë fuqizu Zotë i gjithësis. Me gjithë se boni këtë uthtim ka qëtë madhë, me gjithate e mbajti vetën, ma za, galbasarua, ma të aga, as nuk i devijoj shikimi, as nuk e teproj, erdi dhe vazhdoj misionin e pa diskutush. Allah, Allah. Si vjen shpërtimi i pezvakëve? Dhe Zotë i gjithësis i tha, Muhammed, pash mu përcaktua. Ju do të falni 5 vakte, Allahu ju i mëshirshëm do t'ja u quaj ato 50. Allahu. Ne falemi 5, i madhi Zot do t'na i quaj ato 50. Dhe çdo musliman dhe muslimane që falet 5 herë, Zoti do t'i thotë je fal 50 herë, sepse një do t'ja ush probleme 10 dhe elhamdulillah do të bëhen ato 50. Nëse shkon në xhami për 27. Pastaj edhe pastaj nuk dihet. Pastaj edhe tahiyatu lillahi. O salavat o tajibat. Mis e tani, mund të thush vlasit. Se e kem bo një herë të hijatin, bilim një shokimi, tha po e thjesht, adek, kështu, thasht, simur Allah e thjesht, e pat mi bo kështu të videot shkurt, ka pas mor nomin kështu të Instagram e në TikTok. Kështu që po e tham edhe tasht, ata që se din, mujnë me mësu edhe me mor. Mashallah. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله Ne gjithmonë kemi të tretu për shumë të ima ke pjesa gjerimi. A ta them dhe gjopë në miragjit, mos të arrojnë? Në miragjit që shkatrusat. Shkon në Busufjanin në Sham. Në atë kopi e gambiri ishte në vitin e 7 të Medines. I dërgon letra gjithë mbretërve. Dhe një nga tyre që i dërgoj letër ishte dhe Herakliu i Romës, i Bizantëve. A i kur i erdi letra ishte kristian dhe e vlerësoj letrën dhe do të ta vërtetote dhe thot shikoni kush janë nga arabët, që është ky që pretendon që është pejgamber, ma sillni ta pyes për disa gjëra. Dhe dihet hadithi që është ke Buhari që e pyet për çështje shumë themelore dhe pastaj thot që nëse më përgjigj me drejt ky është pejgamber. Ebu Sufjani ishte armik në atë kohë, mrapa është bërë musliman. Çai thot, nga që e pa që unë diku ky mret, Ekzon, po. I thot, por, ky thot që të ktheja përgjigjet, ata themi gjo, nga i erë thot, lunga mendja, sa i di që anë ka thonë njerë, që pare ca vitesh, ka ardhë këtu, sa ishte në Sham këtë ko, ka ardhë këtu, thot, në Palestinë, në Kuc, është falë, thot, me pejgamberët këtu, e pastaj ka shku deri në qiell dhe ka zbrit prapë.
Kështu që mos e merri tha kaq seriozisht. Herakliu ishte me shumë prishtrinë aty. Krye prifti më me autoritet madh të gjithë asaj zone. Ka thonë thuje, thuje dhe jirë. Thuje dhe jirë, thuje. Këte e transmetorim Liketirin të fësirë. Dhe ja thotë që pare ca viteve ka pretendu që ka artu dhe është falë me pejgamberit. Thuje tha dhe jirë dhe kur e thotë për herën e tretë thotë pasha zotin kjo është e vërtet. Se më kanë tregu njerëzit thotë në të xhami, që në të natë kur hikshin që marojshin atë lutjen e fundit, kanë dash thotë i mbyllin dyërt, si që i mbyllin gjithmonë dhe nuk i është mundësuar ajo gjë. I kanë lënë dyërt hap dhe kanë hik. Kur kanë ardhur në gjes është bo alarmi madhë, ato e kanë ndje që aty shumë krijesa kanë qenë në të natë, dhe në të natë ka qenë një fest e madhe e shpirtrave të mirë. Subhanallah, la... Pra për qofë se ta ka thënë sa dhe këte kjo është argument për të, se kjo ngjarje ka ndodhë me gjithme. Por ne thotë se kemi ditë që ka ndodhë tipo në e shpjego sot. Dhe thojnë djetarët e islamit dhe kur deshe Busufjani ta poshtroj profetin, ju ktheshin argumentet në të kundërt e me ti. Edhe kjo ka ndodhë dhe e përmendim një këthirin të fësirë. Për qenë, më thëmë, i gjithë mund të teknikë më të qenë ka të historitë e njërë parashme, ka të qenë të historitë e... E shpikloj shpesh me visin të momenti i... si kanë e gjëru më vërpara, edhe të kohës e mbejë dhe gjitha mirë, po dhe në Kosovë ka histori shumë tukë me pjesën e gjërimit me nëmë Zahide në të kur... Si e kujtua e mërë Allah në këto momente, s'pon Allah është. Me Adem Jashari. Po, Allah, po. është një ilahi që e kemë bërë para 4 vite, 5 mdukët, me disa vlezën në Kosovë. Edhe tregohet, dhe më thonë se si, për hirtë parë, kur është sëlmu familja Jashari, në Zahid është në video duke tregu, dhe më në vitin 1992, sëlmi parë, kur është bërë familjes Jashari, në Nazahide tregon hoq në video se dhe thot qëto decitivisht thot se qysh kemi qenë duke e ba syfyrin, duke e përgadit syfyrin thot kur në sulmun thot forcat serbe thot dhe fillun thot luftimet. Dhe këtu është motivu Fatmiri edhe e kena pas ba ilahi ose kong islame ose kong shqiptare mujna me thënë. E mbaj me nëlla? E mbaj me nëlla, ta thëm pak. Na e këndo po mund dhe do të ba. Zotin atakov në gjennet me gjithë, po me nënën Zahidi. Është nona e Adem Jasharit. Adem Jasharit dhe Hamzi Jasharit. Po gjithë ato që nuk e dim. Po, nona Zahidi. Këtë nona heroin që ka rritë të mbura. Po. Ato të dëshmorë, po. Muhi më shirës, prap në pas ka ardhë, në një magjet vjetër, si të të mjeli bardhë. Në një sofër të madhe, buka po gatuhet, lutja më e bukur, në një kull po thuhet. Në kohën e syfyrit, shtronë sofrë një nan, por buka e saj, mbeti e pangran. Nuk ka me ja pa, dritën as një dite, kushe për gjak sofrën e nanë Zahide, e nanë Zahide. As në gjyra e lapsave të krej djetarve, s'mjafton me shkru vargje për fmit e jasharve, për ditët kur djelin e ndjelin për se pan, për netët kur buka mbeti e pangran. Për lapsat e tyre, që shumë fjallë si shkruan, për facet e librave, që nuk i ledzuan, e shkronja t'i lan, pa imsun këtë jet, që fëmit e tjerë, pa shkru mos me mbet. Mashallah të lumë goja. Mashallah të lumë goja. E meritan familja Jasharve, këte edhe shumë, më shumë gjonat në lajat tjerë. E që e njerë la, të me që jemi drejt fundit, është i transmitim po që për çështjet moralit lejohet dhe kurse ka lartësinë e gradës. Një nën, e cila po vinte nga periferia, nga shkretira, dhe me ngarkes, ishte në Mekë. Dhe shkon e në dimonate
pejgamberi alayhis salam. Pa e nuk e njifte. Nanë e vjetër. Dhe e ndimon, ndimon dhe e qonë deri ke shtëpia. Do ta them shkurt sa zëri s'mlejon. Po e ka thonë dikush për para me që ka pas miliona klikime. Edhe jo, që, me mua e kongë. Jo, për pak që shtu, nisë duke thonë, mund të dhe të like nash, për jë me gripë. So. Unë s'përzije ma të punë se s'kam zo. Por, e ndimon dhe e qonë deri ke shtëpia. Dhe ajo nën e vlerësoj shumë këtë gjë. Dhe tha u birë pare se t'hikësh dhe t'jap një këshill të vyër. Po non, i thot faleminderit. I thot do t'jap i këshill se është një person me emrin Muhammed. Ruju ati se po i përçan njerëzit. Se ka moralin e mirë. Dhe pejgamberi alayhis salam i thot, mirë non, do t'a kem parasysh, por dije sa i që t'ndimoj Muhammed e ka emrin. Burri po dëgjonte, plaka po vazhdonte, shej falëndërimi, burrin e këshillonte, ki kujdes morbir, se mashtrohesh let, ruju nga njeriu me emrin Muhammed. Në vendin ton, ka shumë turbulira, e më nga e keqja, zdalohet e mira, ki kujdes prej ti, e mos me rull tjetër, aj po i largon njerëzit nga feja e vjetër. Buri me buzqeshje, dëgjon të në heshtje, Zoti trujt morbir, ty prej do gënjeshtre, se pa ty në shpi, s'kishar dhe gjall, veç kujdes nga aj, që t'fola më par. Aj që më këshilon, ti ruhem ka shumë, ah mojna në mirë, Muhammedi amun, në faqet e plakës, loti rrugë mori, fjala ma e bukur nga zemra i doli. Lejla illallah, Muhammed Rasulullah, Muhammed Rasulullah, plaka tha, plaka tha. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, o Muhammed Rasulullah, plaka tha, plaka tha. Allah, ama atje në Egjipt, s'po flas Pakistan, kur kam qenë në Pakistan, të lexu Kur'an, vëlla. Atje a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atje fillojnë Allah. Ende pa filluar mirë. Jo më po dalin nga shpirti dalin. Mashallah. Po o Izon. Ne kemi bërë shumë podcast, mos jam prek. Do të thonë, okay, kam shijuar gjithçka. Po u po tregote për miraxhin, se si ngjitej. Ai gjë bot komplet tjetër që se imagjinojnë dot, ku profet ku vetë Gjibrili u zvoglu, kur afru dhe më tënë ke kufini, ku sulejote, po më nëshë me vete, ku shje ti më që shfaqesh me një montok, dhe visi po flisë, unë isha stru këtu, ti isha bëj vogur për vete, e të isha, o zotë, po më ku jam këtu? Shë që kjo është gjithë gjëja, për ne dhe sot më padu, më tënë në gëtë, se së më ka padu, e ka që... Emocionula. Isha me të pytë për, po të shikoja Instagramin, edhe kështë e mori video i 10 milion. Shikime. Qa date ka qenë? 21. 21 që ka qenë? Po. Është qudi, unë isha me një gjami të disa shqiptarë në Freiburg, disa vlezër të unë falenderoj me i përshëndesim gjithë gjamiat shqiptare ku janë. Zvicër, në Gjermani, në Itali, në Skandinavi, në Amerikë, ku ka shqiptari përshëndesimi. Isha në Freiburg të disa shok të unë,
Xhami e vogël, po zemër të madhe shumë. Alhamdulillah, nuk e shikojmë sa është xhami e madhe, ke parasysh mirë, po zemër të madhe kishte aty atë ditë. Pra me 21 ka qenë. Me 21, e kam vendosur telefonin domosht rastësisht. Edhe i këndoj ajetet e suratul Ahzab. Inna al-muslimina wal-muslimat wal-mu'minina wal-mu'minat. Bo virale në botë. Ishte bo virale në botë për 2 ditë, domethënë, ke parasysh. Edhe i çuditë tash ka ndodhi kështu, ke parasysh. Nuk e bën mend nganjëherë njëri vëlla. Diro e ndjek ti këtë, po ky ka shumë fytyra. Se ajetet që kënon ky i kënojnë shumë të tjerë, po bëjnë sikur janë ato, po në fakt dhe kanë me zërin e këtij. Dhe unë ja çoj kur i shoh. Janë njerëz simpatizanë botë që e dun Kur'anin dhe zgjedhin pikërisht zonin, zërin e egzonit. Edhe po ti shofsh i recitoj. Live që mori kot pa lidhje. Domethënë ishin i mirë ndjekës kur ne e bëm dhe pastaj shpërtheu. Me jetimë vëlla që bën iftar, që bën iftar, që shën iftar. Ajo ditë ka qenë vëlla. Si pica si fymi. Po po pica. E hanëm një pica tash më kujtu. Po për Zotin po. Më kujtu vallai po, vërtet është. Po o hoçte këto gjitha këto këto ky bereqet që ka arë kote fundit rrjetet sociale, edhe në YouTube që ka ikë me miliona subscriber, ke parasysh. Edhe në TikTok, edhe në Instagram, kjo bo falë këshillave tua, falënderoj kështut nga zemra. Unë të një mati kohë, një edhe student Kajrë, kur kam qenë, visha me marë vizën këto, vizën e Egjiptit. Sa për njerës që nuk e dinë, unë e hoqën e Elvis Naqe një qyshmoti, më hanë fillimet e parat mija, kur kam qenë la, i lirë Kajrë. E shkojsha me po ka njëherë në gjami të bagve, kështu. Po, shumë të. Edhe, në shtab... Jo, jo më sigur se qim ka indoktrinu këtë. Po, edhe, elhamdulillah, një mati kodë, ma një lidhë me ta, jam shpirtnesh mati kodë, po ka doshtë Allah që një 5-6 vite jemi, ma të lidhur, kështu. Por, realisht, me këto videot e fundit i kem barë me këshillat e hoqës, më ka thonë do të me ndryshu pa kësa qasjen. Edhe, kem ndryshu, elhamdulillah, sot se nuk po kam qef edhe më vjen marrë me full para hoxhës për miliona klikime, sepse ky ka bë para neve, ne shkojmë gjunve tina. Mirë po, nuk kam ma ka marrë menje që dikon, dhe më thonë, kur ta këshysh gati kemi arrit biliona shikime, biliarde, ke para syqë, dhe nështë e ka kalu. Mashallah. Edhe, elhamdulillah, kjo që është arrit fal një pune, kemi një studio të Koranit aty në Kosovë. Edhe po punojnë vazhdimisht, mirë po kjo është fillimi, nuk jam i kënaqur, as pak, dhe më thonë, duhet me bo ende më shumë, pa, sepse Allahu na ka bekume. Është Allah, Kurani është fjalë Allahut, hoxhë, ke parasysh. Është botërore. Është botërore. Gjë që na vjen mirë bisedoj me Lirin gjithmonë që Kurani është botëror dhe ti duhet të jesh botëror. Pra Kurani duhet shkoj ke gjithë bota dhe ti shoqëror Zotit të ke filluar gjatë të parë. Zoti ta lutsoj të mos gjithë. Falenderoj, falenderoj që ke qenë kraj edhe unë nuk e harroj kur, dhe me honë, është pe hoxhëllarve kështu të rallë që thëtë, kur të bëndë doa në hytëve kë, edhe thëtë, Allah ruje hafizat e Kuranit, lexues të Kuranit, dhe me honë, kush është hafiz, lexues Kurani, ka bërë kështu për doa që i banë, se si harran këtë kategori, hoxhëllar. Se po në harrove ti, kush do na përkrava? E ke pros, e kam fjallën të mora të shembul ty, dhe me honë, hoxhëllarët e ke, se o vetë jam hoqë, duhet na përkrajnë, ledzus e Kuranit, e ke parasysh, sot elhamdulillah, dhe me thonë, jenë shtu hafizat dhe ledzus me Zotë bukur. Zotë i te gatoft, qa orë është, Sabau? 25 minuta. Po jam 5200 vetë, Zotë i rujtë, po ne duhet, që më shofë se ra shef në i mesaj, la. Po. Mesajin, kishe një mesaj interesant, thot, sot thot podcastin ja u ka zbukuru, thot e këzoni. Ska të Allah, ndero, falendiri. Jo, një lecëm, da, se imi transparent. Falendiri, la. Një lecëm gjitha, da. Falendiri, la. Thot, në si drit bedevi, thot, bol tani qunga se do mëllim lokalin. Sa është aktualisht? 5200. No, okej. 5200. Dhe shumica shprej, më thot, me iqen e Ramazani, thot... Se ma jep mund gja është fikë një, vë është gëbim. Nuk është ashtë rënu. Sot, dikush, thot, me iqen e Ramazani, thot, si do të apim dhe sot më mrapa, thot, pa podcastin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zoti i rujt, inshallah. Mashallah dhe staff kogja. Ja, mashallah. Mashallah i rujt edhe këta djemë që i kanë shërby. Ato bëjmë punë. Zoti i shpërbleft. Amin, gjithëve bashkë, inshallah. Por edhe këtë vllahën që se ka qitë fytyrën. Mashallah, mashallah. Vete zjodhi. Ha? Ashtu e ka... Ma mi se mësyshi. Tani do të mi alëshu rukin. E ka mongë rukin. Mi alëshu rukin, vla. Jo, po të këtë disha me thonë.
Ky është e egzoni që ju thonë të visi, që kësa jetë keni shqetsime për rukje, bilbilin kuranit dhe si që të bilbilin. Ma kam dërgu shumë veta, po. Dhe me dhigju. Jo, më në kam dhe kisha dhe si terapi, këtë si kisha qikë shu si pa qefë, kur të një gjësh aty të dhe kuran, të shë, o, e kam dhe i rukë e dhe punë, dhe rukje. Dhe, ba, falimderit, kam dhe da. Ne do kemi dhe i fata më to, se gjithë si staf, fasioni se ga falë, i mom kemi i gëzoni, i shabat të shiojnë, i namaz sabahu, e në shumëla për që e po, vëllohi. Ne, bësh i doa Allah, për të bojon në rëtësia kemi. Doan e bën si, kam zohë, për ne po thëmë. Ti e bën doan, unë e mbyllë me Kuran, pas taj ti e mbyllë. Mi, bojnë doa shkurëtër, ti e mbyllë me Fatihan, me qaj mbyllë ti. Dhe e mbyllë, unë do t'alla ty për me bo doan shqip. Kështë që meni ajetet e fundit surës Al-Baqara. U kryllo. Okay. Janë me doa, pas taj ti e bën njërën më të bukur në gjuhën Shqipe. E kisha dhe kërkes nga shumë komente që të ishin mbylleni me lutje, mbylleni me doa. I ju atë të bëjnë, atë të bëjnë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم فرس دوش می لوتیه سو دی مین الله سو تا کام مونسی نی لوتیه پر نی تافر تیمی چه نو کا فمیه ده می زو زوتی ان شاء الله لوتیه پو لوتیه زوتی امی زلای به فمی ان شاء الله الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه وتم التسليم على نبينا محمد الله ای ملنوشم قفشم فال نا ای فال جیدا جنافت ایتس امین او الله ای ملنوشم نا فال نه فامیلیت تونا ده گیثی میتی نه پیغمبرت محمد علی السلام O Zoti gjithësisë na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për dolë dëshpërim. O i madhi Zot na bën neve nga njerëzit e devotshëm. O Allah të qofshim fal na jep të gjitha furnizimet pafund kësaj bote dhe të botës tjetër. O Zoti gjithësisë ato të cilët janë në sprovën e mosbërjes fëmijës jepja i madhi Zot se çdo gjë është dorën tënde. Allah i mëllnushëm na bën neve nga ato që ecin rrugën e drejtë dhe e dun shumë madhështinë tënde. O Allah i mallnushëm, siç jemi të gjithë këtu na bën neve nga banorët e xhenetit. Ne që jemi prezent me kamerat po çunat që janë bashkë me ne, familjet tona, gjithë ato që na dëgjojnë dhe gjithë umetin e pejgamberit alayhis salam. O Zot i mallnushëm, na bën vdesim musliman. O Zot, në çastet që po japim shpirt, i kënaq me ne dhe të themi fjalën la ilahe illallah. O Zot, na tako me pejgamberët ditën e gjykimit dhe së bashku me ato të hymë xhenetit. Amin. O Zot i gjithësisë, na ruaj nga zjarri i xhenemit. O Allah, kush është i smur për ne shëroi ai që është me shëndet ruaj atë, ja Rabbel Alamin, ja Del Jalali ul Ikram. O Allah, i mallnushëm, na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Na fal neve prindrit tan dhe gjithë umetin e pejgamberit alayhi salam. Amin, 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 ja Rabbel Alamin. Vëllezër dhe motra, ky ishte podcasti që në gjithë komendet keni thënë është podcasti më i mrekullueshëm, e si mos jeti mrekullueshëm me një njeri si visi që ditë i shpjegoje i bukur, po bezon pak lejo dhe musim të dretër të bëjt pak qabdrive, po ashtu e kam një sot zemrën plot, dhe me bilbilin e Kuranit, e këzon Ibrahimin, bashkë selam aleikum, Zoti ju rujt, inshallah e gjerim të letë, shifën i podcastin e radhës. Amin. Selamu alaikum. Wa alaikum selam. Wa rahmatullahi wa barakatuh.